Zotë Kryeministër, morëm sinjale pozitive në takimin e mbrëmshëm që patët ju me Zotin Borrell sa i takon në një vendimarje të mundshme në qershor për Shqipëri. Tani, situata dihet edhe të përsërisim atë që vazhdojmë përsëritet në base nuk ja vlen. Me gjitha dhe po e përsërisim që është shumë e qartë se për Shqipërinë opinioni është të jetë pozitiv. Ne presim një tjetër raport progresi dhe jemi të bindur që do të jetë edhe më pozitiv për shkak se shumë gjëra kanë ndodhur dhe janë gjitha në drejtimin e dur. Imazhi i Shqipërisë është tërësisht tjetër sot në çdo aspekt. Shqipëria konsiderohet një model për rajonin dhe jo këtu, po edhe në Hagë, shumë e qartë kjo gjë. Me gjitha të dje, biseda është përqendruar tek situata social-ekonomike, si rezultat të pasojën luftës dhe për hirë për tëtës, nëse do të kishim mundur të ndanim me opinion publik Shqipëri dhe bisedë, atëherë do të ishin dëgjuar vërtet situata shumë më problematike se situata jonë në aspektin e qëndrueshmërisë financiare, në aspektin e financimit të mëtejshëm të ekonomisë, në aspektin e inflacioni, e kështu me radhë. Përsa i përket pjesës tjetër, ne jemi në pozicionin që dihet, do të presim dhe presidencën franceze. Këtu çështja është tek Bullgaria, që ka marrë peng Maqedoninë, dhe që si rezultat ka bërë që ne kemi peng një ngërë që me të qinesë kemi bide fare. Por, ndërkohë, besoj që gjithë kanë qartë se kjo situatë nuk mund të vazhdoj më gjatë. Gjithatë ne do të ndryshojmë me njerë kurs, si që kemi thënë dhe si që kemi marrë dhe në shqyëtimi kombëtar, në rrasë se nuk do të kaloj në fazën tjetër vëndyjën për të ullur formalisht të rrëz për negociatë. Zotë Kryeministër, do të asistoj, do të ndihmoj Bashkimi Evropian, gjashtë vendet e Ballkanit për ndihmën duke patur parasysh edhe zhvillimet që po ndodhin dhe pasojat që mund vinë nga lufta Rusi-Ukrainë. Dhe në çfarë formash? Bashkimi Evropian është një makineri e rëndë dhe e madhe që edhe kur ka kthesa për të marrë më shumë ndarje. Por kemi prej disa kosh, në fakt, punuar me disa qytete duke bërë disa propozime tonat, sepse ka edhe një vullnet të ri për të dëgjuar nga ne. Dhe kur them nga ne, s'kam parasysh edhe Shqipërinë, po dhe dhe tjera, por duke pas parasysh faktin që ne tani më kemi garantuar një akses të drejtë për drejtë me kancelarinë kryesore dhe kemi një dialog të vazhdueshëm. Pra nuk kemi më në kohën kur një bisedë mes kryeministrit të Shqipërisë edhe kancelarit apo presidentit të Francës apo ishte një ngjarje e madhe, për cilën priste televizori, bëheshin njoftime për shtyp. Sot këto janë rutinë. Por, anë tjetër, gjithçka është e hapur dhe gjithçka mund ndodhi. Mund ndodhi që të ketë një ndryshim të rëndësishëm. Mund ndodhi që mos ndodhi asgjë. Kjo është e gjitha për të parë. Pas Serbisë, zoti kryeministër, edhe nga Maqedonia po importojnë mallra. Tregon kjo se Open Balkan po funksionon? Edhe çfarë pritet të ndodhë me malin e zi? Ju pak më herët në një konferencë për shtyp më konfirmuat që
Ftesën që ju keni bërë kryeministrit të shqiptar të zgjedhur të Malit të Zi, cili do të jetë qëndrimi i këtij vendi? Open Balkan, Balkani i hapur funksionon, edhe do funksionojë gjithmonë më mirë. Tani ne presim që edhe Mali i Zi të bashkohet. Është çështje kohe, unë kam thënë gjithmonë, është çështje kohe që të bashkohen të gjithë në fakt, sepse nuk ka ku shkon tjetër. Kjo punë përveç se tek kooperimi, tek bashkëpunimi, tek... Kështu që sigurisht që është humbje kohe, pa tjetër për ata që ngurojnë apo që refuzojnë bashkohen, po ne nuk kemi kohë për të humbur. Përpara darkës së mbrëmshme, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi për mediat e tij që shoqëronin se Serbia do të rishikojë qëndrimin e saj nëse Kosova do të kërkojë anëtarësimin në Këshillin e Evropës. Shqipëria ka një qëndrim në lidhje me këtë, cila do të jetë vota e saj? Kjo nuk do të diskutojmë fare, ne jemi shumë të qartë. Ne nuk kemi asnjë ekuivok. Ne jemi në mbështetje absolute të Kosovës në çdo hap dhe për çdo gjë që lidh Shqipërinë, Kosovën dhe Komitetin Ndërkombëtar. Ndërkohë që ne kemi një qasje komplet tjetër kur vjen puna tek normalizimi i marrëdhënieve hap pas hapi në aspektin ekonomik, në aspektin e lirisë, lëvizjes etj. Etj. Me Serbinë, paralelisht me betejën në Tryezë, betejën diplomatike për dialog dhe kështu me radhë, sepse ne besojmë që kjo është rruga, kjo është rruga. Dhe nga ana tjetër respektojmë plotësisht zgjedhjen e bërë nga autoritetet legjitime, të votuara, mandatuara, përgjegjëse të Kosovës për të pasur një qasje komplet tjetër në këtë aspekt. Por kur vjen puna tek demarshet e Kosovës, në arenën ndërkombëtare ne jemi 100% Kosovën, Serbia sigurisht është në drejtën e vetë të mendojë krejt ndryshe. A vjen keq për Serbinë në të rast, po ne do të mbështesim Kosovën. Faleminderit, kryeministre.